Mirëmbrëma të gjithë, është takimi jonë i radhës si çdo të marrë dhe tej në ekranin e Star Plus. Sot do të kemi një temë mjaft interesante dedikuar normalisht festave të nëntorit. Shpeshherë është ngritur pyetja në të vërtetë a ka të rinj të cilët e dinë relativisht çfarë janë këto festa dhe shpeshherë në pikpyetjet ose në saktë në pyetjet që ngriten mbi këto tema janë të rinj që nuk kanë shpeshherë informacione. E konkretisht në pjesën e dytë do të vërejtni pikërisht në Vox Pop me Inën një tematikë që pjesa më e madhe të rinjve nuk janë dalur fare ose më saktë nuk e dinë se çfarë janë këto dy data të rëndësishme. Por e kundërta ndodh pikërisht me nxënësit në një shkollë në qytetin e Shkodrës, të cilët kanë punuar fort duke sjellë në kuadër të këtyre festave, pavarësisht se jemi në situatë pandemie, një film me metrazh të shkurtër, shumë të veçantë, të këndshëm që të keni mundësinë e intervistat, por edhe në vazhdim ta ndiqni normalisht një pjesë e sekuencës të detajuar personazhe të rëndësishme historike. E konkretisht sot në studion e Star 3 janë nxënësit e shkollës Skutari. Ju përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje. Do të ndalem me emra Alkea viti i parë. Reynold viti 2 dhe Kejsa viti 3. Apo jo? Pa. Konkretisht ndalje me personajit Kejsa Marigoja, apo jo? Pa. Ndërko? Ismail Sumali. Një erë, letjesh, figurante. Okej, okay, por janë edhe shumë personajit të tjera që do i dëgjoni edhe në vazhdim, sepse për shkak të hapsirës në studio ne kemi zgjedhur vetëm 3 nga filmi me trashtë të shkurtër, por konkretisht janë një pjesë e grupit të madh edhe zyshën që duaj falenderojmë që ndodhët në prapasken, që ka bënuar me nxënësit dhe konkretisht për të sjedhur edhe projekt. Ndërko, ideja mjaft e veçantë nga në shkollë suaj për të sjedhë diçka kaq të bukur personazhe mjaft të rëndësishme, apo jo, ndërko si erdhë gjithçka për të analizuar këtë. Atëherë, filmi Nëntori 2 është një film shumë rëndësishëm për historinë e Shqipërisë, mendoj unë, sepse e përshkruan krejt mirë dhe fare qartë pjesën e shpalljes së pavarësisë. Dhe në një kohë pandemie, në një kohë shumë vështirë, bashkë me stafin, me profesorishat e gjimnazit tonë Skutari, kena mendu që në bashkëpunim me nxënësit, pavarësisht se nuk jenë aty tonë, me sjellë diçka ndryshe. Dhe pse jo filmi Nëntori 2 që shpreh shumë mirë këtë atmosferë festive. Në fakt kemi mësuar gjithmonë të shikojmë aktivitete të ndryshme të realizuar nga shkollat në qytetin e Shkodrës, por edhe më tej, që i risjellim edhe një herë në kohë këto data mjaft të rëndësishme, por nuk ishim mësuar më përpara që të shikoni një film me metrazh të shkurtër. Mund të themi një ide mjaft e veçantë. Dalim që në momentin që e ideuat, pra, përzgjedhja e personazhave, duke qenë se shkolla juaj ka një numër të lartë nxënësi, ishte e vështirë të përzgjedhësh se kush do luante apo? Jo shumë e vështirë, sepse tonë jena të barabart, në themi tonë kena fësin, por dikush është ma i aft në thojza, ka ma vëllnet dhe dëshirë për me realizu këtë punë dhe kena shprej vëllnetin tonë të plot. E normalisht do të ishin edhe personazhe që të pajtë një farë të ngjasonë, nëse krejt nuk mundëm, ndërkohë ndalim të personazhi kryesor, që ka dhe sot qëndrimin kesisht në studio, shumë serios, ko e qlirove më në fundë. Personazhi kryesor, ndër më kryesor të ta quajmë që është Ismail Qemal. Besoj ishte një krenari nga ana juaj që të mbaj këtë rol, apo jo? Ishte një privilegj shumë i madh për mua pasi Ismail Qemali është një figurë shumë e shuajtur. Atëherë ka pas shumë vështirësi pasi nuk është një figurë si mundet më imitu lehtë. Edhe Adin na dashët mi mësu gjithë shka e... Por e ki dalë në njërë më të mirë të mundshme. Po, e kemi parë edhe sekuencët, pjesa serioziteti, dhe veshtja, pjesa e tekst gjë më në më perfekte, pavarësisht se edhe Tomi Zërit ishte kombinuar shumë, që do thotë e ki realizuar në mënyrë të shkëlqyer. Pastaj aktrimi ishte për herë të parë, apo jo? Po, e ti personazhi. Po, për herë të parë. Ndërko, dalëm Marigoja. Marigoja. Po edhe pusqeshja Marigosa, jo e ndërsia, e kam parë edhe gjatë videos të të drejten. Ishte në dëshira jota, po të talanë si rol këshu? Ishte edhe dëshira jame, normal. Po besoj që jam përshtatë edhe me rolin e Marigos. Nga jo... Në rrasë si levizje, më njësi thëj fjallet, pise, si dhe mos pise sekuencës. Pak e qetë. Besoj që jam përshtatë. Gjithë personazhe që kanë qënë në filmin me trashtë të shkurtër dhe një pjesë mjaftë rëndësishme këti filmi, janë vërejtur edhe shumë të ri që po i shikojmë në të momente, ndërko duhet i përmendëm me këto raste. Kishim plënë për fund, por më mirë t'i përmendëm që në fillim, sepse ndoshta po thonë shkon bisej dhe dhëmë, po ne ku jemi. Janë një grupë në zonës e shkollor që apin atë kontributin e tyne pa diskutushëm për çdo aktivitet shkollor, Sergio, Jorgeni, Gabrielo, Patriko dhe Pjereta. Ndërko, në të vërtetë thelbi i realizimit të këtij filmi me trashë të shkurtër është i qartë.
është një risjedhi në kohë, një historiku më të rëndësishëm për vendin tonë, por në të vërtet, mesazhi që juve keni dashur të përcjellni, ndoshta edhe tek të rinjtë të moshës suaj, në këtë kohë po drejtohem tu Kesa, mos ka qenë në vallë që ti mbaj mend, sepse realizimi shpesh i një filmi të fikson edhe ato data të rëndësishme, ato personazhe për t'ju dhënë një mësim edhe tjerëve që shiko, janë data që nuk duhet harrohen nga brezi juaj. Po. Nga asnjë brez në fakt, po juaj ju konkretisht. Pikërisht ke ka qenë edhe mesazhi që duhet për t'i përcjell që mos t'i harrojmë këtë data. Ndërkohë, dalim faktikisht po. Filmi Nëntori i dytë është një film që duhet më udit ka tonë shqiptarët, sepse si fillim çdo person këtu është shqiptare dhe duhet më dit atë ku është kriju vendolljen atë dhënë vet. Dhe mendoj se filmi Nëntori i dytë që kena përgjell ne për main skenu është një mesazh shumë i mirë që më dit historinë dhaut edhe më përcjell një ndjenjë patriotike te secili person. Ndërkohë, Reynold, vendi normalisht është specifikuar sepse është muzeu, figurisht. Po ndërkohë, dua di pak sepse gjithmonë pjesë e interesante e filmit janë edhe mënyra prapa skenat. Ju shoh gjithë që po s'na tregoni ndonjë gjë më tepër jashtë filmit, përpara se të ndjekim edhe pjesën e filmit. Ka qenë një emocion shumë i madh. A di në në kena pas vështirësi tonë, normal si çdo gjëri. Se ka qenë edhe një raport që pikërisht. Qeshurat nuk kanë munguar absolutisht. Por ka kanë një eksperiencë shumë e bukur edhe mendoj se ja kena kaluar shumë mirë për asaj. Dhe unë kam shumë përshtypjen që i gjithë grupi, por konkretisht juve që jeni marrë më në detaje, besoj që kur do e shfaqni, sepse normalisht do shfaqete në shkolla, po jo, do ju shohim në vëmendje me të vërtetë, janë ata që i shohin tamam në jetën e përditshme. Ndërkohë, më përshtypje fakti i mënyrës së përzjes edhe një peshjeve karakteristike normalisht, por sidomos edhe pjesa këshitave vajzave që kanë qenë ndikuar një trend, mund ta vëmë për kohë. Ndërkohë, si thoni ta shikojmë të pjesë që edhe publiku të ketë mundësi se për çfarë po diskutojmë në këtë moment. E pikërisht në për shkak të mësisë sa kohës, nuk kemi mundësi që ta shohim plot, por do e lëmë për shkak ta shohim se në të vërtetë ka dhe të rinj të cilët do punojnë fort e konkretisht janë të rinj që kemi në studio por edhe gjithë grupi. E ndjekim dhe rikthehemi sërish. Zoti Luiq, në vjen zor ta them, por nuk më ndrillen vetëm duar, mbase e kam nga pleqëria. Ti e merisën e aty në. Buka Shqipëris dhe kripa jon aty në, të bëv dita një mi. Ekzoshim Shqipërinë. Përsheshi i vajzave të Vlorës son. Si të quajnë ty më i vi? Marigo. Sa herë do të kujtohet dita flamurit, do të kujtohet edhe emrit më i vi. Ismail Bey, Ismail Bey Çemali. Po ti o di. Jam Kosta, shpërndar si postës. Zoti Ismail, urdhëroni telegramet. Janë nga gjithë Shqipëria aty dhe nga Misiri dhe nga Amerika kanë ardhur për t'ju uruar. Nga kudo? Rrof Shorbir. Zoti Luiq, ti ruani se do na çertoj historia pastaj. Elbasani lajmëron se Isabeletini sapo kaloi shkumbinin.
burri i Kosovës, kërkon të bëjmë me njerë Shqipërinë e të mos presim. Dhe ne do bëjmë, ja ku e kemi sa boletinin edhe Kosovën. Oste jo na Shqipëria, do t'i manses të shkapunë. Shqipërinë e kemi këtu të gjithë, edhe politikën e saj të paqes dhe fshinësisë së mirë. Deri tani, Europa nuk na e ka lënë të drejtat tona. Traktati i Shën Stefanit na sakatosi. Bledhja e Berlinit na çeli shumë vende në favor të shteteve ballkanike dhe tani së fundmi hordhirat e xhavitëve dhe turgutëve menduan se i shuan shqiptarët. Kosovën dhe Malcin kull më kull i bombarduan. Vran, pleq, plaka, gra dhe fëmijë. Shqiptarët tanë nuk duhet të gënjen me lakmisë se shqiptarë se duron robërinë. Ky trua është atë dhe u ynë. Ne kemi gjuën tonë, zakonet tona dhe kulturën tonë. Ndaj sot të mbledhur në këtë kuvent të madh historik, ne shpallim para gjithë botës vullnetin e popullit tonë sovran. Ju lutem, këndojeni vendimin. Në vlon me zëtet të vjeshtës, së prit një minan që nëmët, pasfarë që ta zoti, kuretar Ismail Qemal Bell, dojë rezikon e malë, këndohë sot Shqipëria, gjithë delegatët me një zë venduan, që Shqipëria që sot të bëhet e vetme, e lirë dhe më zbalë. Gëzuar Shqipërinë e lirë, vëllezër dhe motra, me 28 nëntor të vitit 1443, Skënderbeu ngritën në krye flamurin e Shqipërisë. Këtë flamur, ndaj, ky është nëntori i dytë, qofshi të bekuar të jetë. Flamurin! Lumdora, Ismail Qemali. Mirë se na erdhe is. Qosh këmbë mbar, e paqin për jetë Shqipërinë e lirë dhe sovranë. Jemi përsëri së bashku e besoj që keni parë një pjesë jashtëzakonisht të bukur, një rikthim në kohë të punuar me detaje nga të nxënës të mrekullueshëm. Ndërkohë, ajo që dua të di unë në të vërtetë, pavarësisht se keni qenë në rolin e një aktrimi, në të vërtetë cili ka qenë ai moment që keni ndier emocioni sikur po përjetoni diçka reale? Momenti më emocionues ka qenë kur Ismail Qemali më vendosi edhe flamurin, edhe ka qenë
Ndërkohë për Ismailin, besoj... Për mua ka qenë, për mua se a deklarate së pavarësisë. Normalisht, shpanë, vëtërimisht, të të dhe redia si përgjigje. Faktikisht, komplet filmi është një emocion veti, por unë më ndveqosha pjesën e qëndisjes flamure, që është diçka shumë e veçantë. Ndërkohë, ajo që dua të di unë në studio, por jam shumë kurioze pavarësisht se momentin që juve ju është besuar për të realizuar diçka të tillë, keni pas informacione në mënyrë të detajuar pavarësisht se lëndët që bëni jeni në kontakt të vazhdueshëm, por konkretisht, e dini ju në të vërtetë se çfarë janë këto personazhe, po i drejtohem një herë Marikos, çfarë ka qenë në të vërtetë? Atëherë flamuri është qëndisur nga korçarja Mariko Pozio, e cila ishte në atë kohë ajo jetonte në Vlorë. Dhe thoshin që Marigoja ka qëndisur natën të ndihmuara nga dy vajzat e saj, por ka edhe disa mite të cilat flasin që ishte edhe Qerem Bej Vlora, që është kushërirë i Ismail Qemalit, ka thënë që Marigoja ka qëndisur pak ditë para kongresit të Vlorës, mbajtjes së kongresit të Vlorës. Ndërkohë, Ismail Qemali. Ismail Qemali ishte një figurë shumë e madhe dhe shumë e shuare. Ai ka qenë një ndërparë të cili ka ndruar politikat shqiptare. Ai ka qenë shembulli i perfekt i njeriu edhe një shtetarit. Ai me 28 nëntor të vitit 1912 ka deklaruar pavarësinë shqiptare. Edhe ka qenë kryeministri i parë shqiptar. Ndërkohë, përfitoj pak nga rasti, duke qenë se ke bërë edhe një rol të rëndësishëm. Në të vërtetë, brenda te është një ndjesi për të hyrë politikës apo ka qenë thjesht roli? Të vërtetën, a? Jo, ka qenë thjesht roli. Se do i pyes edhe gocat pastaj, por duke të parë pasionin në njëse se flet, nuk i dëshirë të hysh fare kësaj fushë. Jo, nuk kam. Okej, në rregull, i shumë ja, ti qëndron. Tërgoj Altira dashur. Atëherë dy figura tjera shumë të rëndësishme janë edhe Luigi Gracuqi dhe Isao Bulletini. Luigi Gracuqi ishte një hartuzë në shkrues i deklaratës pavarësisë Shqipërisë, një intelektual i dallum nga Shkodra, që drejtonte një shkollë normale në Elbasan dhe ka ndjek hapasap çdo që është jetë qlirimi i Shqipërisë. Ndërsa Isao Bulletini ishte një figurë kryengritëse e vilajetit Kosovës dhe një njeri që mori pjesë në lidhjen e Prizrenit, ishte një antar i delegacionit që shkoi në Londër dhe mbështeti parimet shqiptare dhe në nëntor të vitit 1912 u vunë në mbrojtje të drejtave të shtetit shqiptar. Ndërkohë, e gjithë kjo pyetja ose kundeksi pyetjes sime të fundit përpara se ta mbyllim ishte edhe fakti që është një mesazh për gjithë ata të rinj që përtej atyre lëndëve të shkollës që në një farë mënyrë kanë të detyrueshme të mësojnë, por të lexojnë edhe më fort jo vetëm historinë tonë, por gjëra të cilat do besoj që çdo njëri nga ne duhet t'i di për sa i përket vendit tonë. Apo jo, që besoj që përveç pjesës së shkollës ka raste që ju edhe në projekte të ndryshme i shetoni, i lexoni, apo jo Alke? Patjetër, historia e Shqipërisë dhe historia e secilit shtet është kulturë edhe besoj që duhet secili person më pasuru me kulturën, me kënë sa më i hapën dhe social. Edhe ku ka më bukur se me ditë për historinë e Shqipërisë, vendit tonë. Ndërkohë, unë pyeta Reinoldin, por konkretisht do të pyes edhe vajzës. Për te, ndoshta fushës së aktrimit që e kemi parë, që tashmë si hapi parë ka qenë në mënyrë më perfekte. Në të vërtetë, dëshira juaj për të bërë çfarë është? Apo s'e kemi nduar akoma? Akoma. Nuk ka problem. Ja akoma në kohë sepse gjithë në këtë moshë ku kemi qenë normalisht jemi në konfuz se çfarë duhet të vazhdojmë më tej. Kështu që e herë akoma. Ndërkohë ti po shikoj pak në fushën e prezantimit. Gaboj apo se jo? Thjesht nuk ka se isha botën e televizionit apo diçka si parim kryesor, ajo është thjesht një diçka që lind, ndoshta më vonë, por diçka të shkencat është më eksakte. Po shumë bukuroj që jo vetëm juve që ju kisha sot në studion e Star Trend, por e gjithë grupin dhe konkretisht të gjithë nxënësit të kenë suksese pafund, të vazhdojmë me projekte të tilla se përtej atyre orëve të mësimit janë gjëra të cilat të japin një emocion të veçantë dhe shikon veten në një kënd vështrim të tjerë. Sidomos të projektet besoj që ju japin më shumë emocion, jeni më të kënaqur përtej orëve të mësimit. Normalisht, me vullnet dhe dëshirë puna dhe me mbështetje mbi të gjitha, sepse na kena pas një mbështetje shumë të madhe nga profesoresha tona, nga drejtoria shkollës tonë dhe kena pas bashkëpunim shumë të mirë me nxënësit dhe besoj që kena sjell diçka pozitive. Ndërkohë, edhe ne i falenderojmë personalisht që na lejuan që pikërisht në këtë situatë të kemi në studio e që këtë projekt normalisht të gjithë nxënësit të shkollës, por edhe më tej t'ia japin një mësim se besoj do publikohet pastaj në faqen e shkollës në publike që do të kenë mundësinë ta shikojnë të gjithë. Okej, shumë në rregull. Ndërkohë, unë ju falenderoj. Një përshëndetje për të gjithë grupin tuaj dhe konkretisht edhe
përsyshëm që nuk e harruan, por gjithë më rasin ta falenderojmë në fund, e cila ka qëndruar më në detaja, po jo. E falenderojmë shumë dhe jini të mirëpritur në çfarë do lloj projekte që juve të keni, sepse them të drejtën kemi nevojë që në qytetin e Shkodrës t'ju tregojmë atyre që na ndjekin se ka të rinj të cilët dinë të punojnë fort, të bukur dhe këndshëm. Faleminderit ju për mbështetjen dhe për pjesën e mundësinë që na dhatë për marrë me reklamu apo me prezentu diçka një projekt tonin. Kënaqësia jona e dashur, ndërkohë suksese pafund shkollës suaj. Faleminderit. Ndërkohë, miqtë të Sartarin së Bashku, nuk jemi përfunduar këtu, do jemi përsëri në pjesën e dytë me mua dhe konkretisht në Vox Pop me një mbërpar në të vërtetë se çfarë kanë thënë të rinj shkodran, por jo vetëm për të dy data mjaft të rëndësishëm. Qëndroni me ne.